kushte. Diskutimi, dhe un po ta them në deklarat publike, që ne do të zbatojmë drejt për së drejti kushtetutën. Nuk ka ligj apo vullnet majorance që mund pengoj opoziton të kryej hetim parlamentar. Dhe ky aksioni joni ju aprovoj këtë. Në 5 muaj më pyetët çfarë por arrini, sot po ju them, kemi zhbër seancën e 12 tetorit. Votimin arrogant të majorancës për rëzimin e tre kërkesave tërsisht kushtetuese, tërsisht legjitime të opozitës vendit. Parlamentar kur listën e dëshmitarëve e cakton majoranca sipas ligjit të ri e po ashtu edhe marrjen e provave. Spari askush nuk do ket mundësi ashtu siç kushtetuta urdhron për të diktuar listën e dëshmitarëve. Çdo antar i komisionit që ka të dëshiron të pyes dikë për të marrë informacion për efekt të hetimit do të thirret ai dëshmitar që do të kërkohet. Por e ri përsëris, ligji për ato problematika që ne kemi evidentuar është në gjykatën kushtetuese. Ne shpresojmë shumë që gjykata kushtetuese të kthejë një përgjigje të shpejtë dhe të japë zgjidhje e kësaj çështje, por në çdo rast po e përsëris për opozitën, zbatimi i drejtë për drejtë i kushtetutës në këtë çështje është detyrim dhe përgjegjësi që ja ka ngarkuar po vetë kushtetuta. Do t'i bardi ju dhe jepni votë pranë listës. Ju lutem që ti marrim me rradhë. A bëja pyetje atë se. A do ta votoni amnistinë? Më pëlqen kjo toleranca Danielës sot. A do ta votoni amnistinë penale dhe a ka qenë pjesë e tryezës së nuk ka patur, po e përsëris. Ju përgjigja dhe kolegut tuaj, nuk ka patur asnjë diskutim për çështjet përmbajtësore. Diskutimi ka qenë procedural. Për gjetur zgjidhje, për daljen nga ngërçi. Për gjitha çështjet e tjera, do të jemi këtu dhe do të keni mundësi të më pyesni. Zoti Bardhi, e keni caktuar kush do të jenë dy antarët e nën komisionit, ju dhe Oert Bylykbashi do jeni? Që do të jetë zoti Bylykbashi, kjo nuk ka asnjë diskutim. Antarin e dytë do ta caktoj grupi parlamentar i Partisë Demokratike, un po deklaroj që nuk do të jem. Faleminderit. Faleminderit.